Të shtojmë shumë se sa ajo që ne nxorëm në njoftimin ne vlerësojmë që çdo vendime jonë në fakt mund të jetë objekt kritikash. Ju vetë keni pasur kritika dhe unë e kam inkurajuar faktin që e drejta dhe liria e shprehjes nuk kupton pikërisht këtë. Por ky është ufiri vetë deri tek kritika. Por vendimet tuaja nuk janë zbatuar zënë Zaçaj. Vendimet tuaja nuk janë zbatuar, dy vendime. Nuk besoj që jemi tek ky element i mosbatimit. Ne kur kemi pas mundësi i kemi thënë, sigurisht unë jam shprehur që stadi i zbatimit ose zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese tregon në fakt stadin e demokracisë. Sigurisht kemi ende punë për të bërë, por në majoritetin e vet vendimet tona janë të zbatueshme. Ka vendime të caktuara të cilat politika besoj merr koston e vet nëse nuk i zbaton. Ku flasim për pushtete të tjera. E rëndësishme është gjykata funksionon, gjykata doli dje duke kthyer pyetjes tuaj me një pronësim sepse detyra jonë është të garantojmë publikun që gjykata funksionon e pavarur e pa anshme. Sigurisht mendimet që vijnë nga të gjitha anët, përfshirë edhe mendimet që jep media, ndonjëherë duke verifikuar burimet e informacionit dhe ndonjëherë duke mos i verifikuar ato, ne i çmojmë, por më tej është e rëndësishme që publiku të jetë i mirë informuar, të marrë informacion e dur, të bëjë vendimet e dura në kuptimin e investimit të gjykatës. Dhe nga ana jonë ne të sigurojmë publikun që në fakt ne jemi të pavarur të paanshëm dhe do të bëjmë punën tonë pavarësisht se kush janë interesat apo se si mendojnë palët e përfshira në proces dhe jo. Konsideroni inspekcion deklaratën e kryeministrit në nivelin e presionit. Janë deklarata të zakonshme që ne jemi parë nga gjithë palët që përfshihen në proces. Përfshin dhe media dhe e konsideroj dhe dua ta citoj. Sepse ndonjëherë janë ju të medias që jepni zë më shumë se duhet ndonjëherë mendimeve dhe opinioneve që jepen për vendimet tona. Megjithatë, për sa kohë kjo vjen në kuadër të lirisë së medias, të lirisë të shprehjes, kjo është një vlerë e shtuar dhe unë jam një partizane dhe vetë. Kështu që atë që ne çmuam të rëndësishme, pra detyrim ndaj publikut për ta bërë, për ta informuar dhe për të garantuar funksionin tonë të pavarur të paanshëm, ne e kryejmë. Pjesa tjetër mbetet për mendimin se si secili nga pushtetet mendon, veprojë dhe e sheh detyrën e tij. Po për ne kjo është pjesa e rëndësishme.